Kongresit të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian i bën thirrje qeverisë së Lukashenkos që të lirojë menjëherë blogerin 26 vjeçar Roman Pratasevich, i cili kishte qenë i detyruar të jetonte në Poloni. Policia bieloruse ndaloi blogerin pasi avioni i kompanisë Ryanair që udhëtonte nga Greqia në Lituani u devijua mbi hapësirën ajrore bieloruse. Qeveria e Minskut tha se presidenti Lukashenko kishte urdhëruar një MiG-29 për ta detyruar avionin të ulej. Pratasevich kërkoi nga qeveria Lukashenkos lidhur me akuza për terrorizëm dhe për gjoja nxitje të trazirave vitin e kaluar në Minsk. Ai ka qenë redaktor i kanaleve me ndikim Nexta dhe Nexta Live me qendër në Poloni. Këtu mund të dënohem me vdekje, i kishte thënë ai një pasagjeri para se të merrej nga policia bieloruse. Kur na njoftuan se do të uleshim në Minsk, Protasevich u ngrit, mori bagazhin e tij dhe filloi të shpërndaj sende që kishte në të. Kompjuterin dhe iPhone-in ja dha të dashurës së tij, thot ky udhëtar. Presidenti i Lituanis, Gitanas Nauseda, tha se Bielorusia duhet përballet me pasoja. Duhet theksuar se sulmet të tilla ndaj opozitës kohët e fundit janë bërë sistematike. Është koha për të ndalur komunikimin me atë regjim thjesht me deklarata. Nevojiten masa konkrete për të ndryshuar sjelljen e regjimit bielorus, tha ai. Të hënon udhëheqësit e BE-s dënuan me forcë Bielorusin për incidentin. Ata po diskutojnë forcimin e sanksioneve tashmë të vendosura kundër Minskut. Grupet e të drejtave të njeriut thonë se qeveria e Lukashenkos ka arrestuar 35.000 njerëz që nga muaj gusht dhe ka nisur më shumë se 1.000 çështje penale.